Shumë turistë huaj mund të kenë zgjedhur vendin e tyre të pushimeve, por mund të ketë ende nga ata të pavendosur. Revista Amerikane Udhëtimeve Wyandotte Daily zbulon 7 atraksione turistike më të vlerësuara që do të tërheqin vizitorët amerikan dhe më gjerë. I vendosur me zgjelbërimit syri kaltër është një mrekulli natyrore që do t'i lërë turistët e huaj të mahnitur. Bukuria e këtij destinacioni turistik shtohet nga bimësia përreth, duke krijuar një mjedis të qetë dhe piktoresk. Syri i kaltër ndodhet në Sarandë, i cili konsiderohet një destinacion perfekt për të shlodhur për shkak edhe të plazheve të shumta e të bukura. Shumë pranë këtij qyteti ndodhet një tjetër atraksion i rëndësishëm turistik, i cili është ai i parkut kombëtar të Butrintit, i cili është një vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Butrinti është një dëshmi e gjallës së kaluarës së pasur të Shqipërisë e trashëgimisë së qytetërimeve të lashta. Nuk lë pa përmendur atraksionet në veri si Lugina Madhështore e Valbonës dhe Lumi i Shalës. Lugina e Valbonës është një zonë e pacënuar që krenohet me majat e larta, pyjet dhe ujvarat, duke krijuar kështu një peizazh fantastik. Lugina e Valbonës është një parajsë për alpinistët dhe simpatizantët e natyrës. Këta të fundit duhet patjetër të shijojnë edhe Lumin e Shalës. Rrjedha e brullshme ujit të kaltër i ofron vizitorëve një eksperiencë unike dhe aventurierëve sa më shumë adrenalinë. Për adhuruesit e historisë, Berati dhe Tirana janë dy pikat të tjera që vlerësohen. Në kryeqytet rekomandohet të vizitohet Muzeu Kombëtar i Historisë dhe Galeria Kombëtare e Arteve, ndërsa në qytetin e mbrojtur nga UNESCO nuk duhet humbur Kalaja e Lashtë.